Historia duhet treguar si ç'është. Historia nuk riciklohet. Ky ka qenë mesazhi i kryeministrit Shqipërisë Edi Rama paraditën e së shtunës gjatë inaugurimit të Bunkar 2, kushtuar viktimave që vuajtën terrorin komunist. Bunkar 2 është vijimi i Bunkar 1, në ishvend strehimin antibërthamor të udhëheqjes komuniste. Në inaugurim ishin pranishëm krahas kryeministrit, ministri i ekonomisë Milva Ekonomi dhe ministri i brendshëm Semir Tahiri. Ishin dhe pjesëmarrës nga diaspora në kuadër të samitit që po mbahet këtë ditë në Tiranë si dhe i datorët e këtij muzeu, kuratori i përgjithshëm i ekspozitës Carlo Bolino dhe përgjegjësja e kërkimit historik Admirina Peçi. Kryeministri Rama në fjalën e tij ka përshkruar rëndësinë e këtij muzeu, duke përdorur citime nga ish presidenti francez Charles de Gaulle. Ndërkaq duke cilësuar se një borxh ndaj historisë, Rama bëri ftesë të gjithë kritikëve që e sulmuan këtë muze të vinë ta vizitojnë. Kushdo që ka folur në hava deri më sot, ka detyrimin moral të vijë dhe ta vizitojë. Dhe ta qep gojën. Përballë kujtimit të viktimave. Ky muze është vullneti për të shlyer një borx të kujtesës. Disa që i trëmben edhe bunkerit lart, i trëmben edhe muzeut poshtë, njësoj si korbat i trëmben një dordoleci. E nisa me generalin de Gaulle dhe do ta mbyll me të. Kur ishte president i Republikës së Francës në vitin 1966, generali i madh vizitoi kampin e përqendrimit në Auschwitz. Dhe dini çfarë shkruajti në fund vizitës në librin e shënimeve? Çfarë neverie, çfarë pezmatimi, e megjithatë çfarë spektakli shpresë dhe rilindje. Uroj që neveria dhe pezmatimi që përshkon shpirtin e kujdo që hynë në këtë nënve, të përfundoj në dalje si shije një spektakli shprese dhe rilindje. Ministra Milva Ekonomi konsideroi Bunkartin si të parin memorial dedikuar viktimave të regjimit komunist. Ajo vlerësoi dhe rëndësinë e inovacionit artistik të këtij muzeu. Bunkar Art 2 shfaqet si pari memorial i ndërtuar në Shqipëri deri më sot dedikuar viktimave të terrorit komunist. Bunkar Art 2 është i pari muze shqiptar që njihet me atë që quhet augmented reality. Prandaj këtu kemi një inovacion teknologjik që lejon të animosh sendet, krijon një eksperiencë unikale mes vizituesve dhe materialeve të ekspozuara. Ministri Semir Tahiri e vlerësoi çeljen e këtij muzeu si një domosdoshmëri për të parë të shkuarën me kurajo dhe si një investim gjigant që të le pa frym. Ti hapim si parin mundësisë që kanë qytetarët sot të vizitojnë një qytet dytë në tokë. Është një investim gjigant, misterioz, i cili të lë pa frymë kur e sheh. Mundësia që japim qytetarëve për të vizituar këtë bunker është mundësia unike për të parë të vërtetat reale, jo ato që prodhojmë rishtas as ne. Ndaj është shumë e rëndësishme që qytetarët dhe veçanërisht të rinjtë ta shfrytëzojnë këtë mundësi për të përballur me të shkuarën tonë. Bunkar 2, i ndërtuar në qendër të Tiranës në tunelet e nëndeshme i konceptuar në 3 degëzime, sill një historik të forcave të rendit nga viti 1913 deri në vitin 1991, kur u shënua dhe rënia e regjimit diktatorial. Në muret e këtij muzeu të kuruar aq bukur, duke ruajtur harmoninë e fakteve me argumentin dokumentar, përmbushur dhe me ilustrim artistike, shfaqet historia e një prej strukturave më famkeqe të shtetit komunist, sigurimit të shtetit. Historia e dhunës, torturave, internimeve, burgosjeve dhe martirëve në hyrjet e muzeut tregojnë historinë e të gjithë terrorit të prodhuar nga ky regjim. Bunkar 2 do të hapet për publikun që nga paraditja e së diellës në orën 10 deri në orën 19:00.